I rikthemi dhe njerë zhvillimeve të luftës mes Izraelit dhe Hamasit. Do të kemi një lidhje të drejt për drejt me ambasadorin shqiptare në Izrael, zonjën Meri Kumbe. Zonja Meri, përshëndetje dhe mirë se erdhët në revistën televizive. Përshëndetje. Atëherë, si paraqitet gjendja aty, sa shqiptarë ndodhen në Izrael në këto momente që janë të rrezikuar dhe kur pritet të kthehen ata? Është e vështirë në këtë moment të flasim për numra, aktualisht nga kontaktet që ne kemi, shqiptarët janë kryesisht në zonat të sigurta, ku pra larg jugut të vendit, ku realisht po zhvillohet i gjithë aksioni militar në këtë momente, pavarësisht kësaj, ne kemi që ditën e shtunë që po asistojmë dhe po facilitojmë kthimin e tyre në Shqipëri. Jemi kryesisht fokusuar fillimisht tek nxënësit dhe studentët, pastaj tek turistët, të cilët u gjendën në Izrael dhe kishin të pamundur për shkak edhe të gjuhës. Aktualisht komuniteti shqiptaro-hebrej, i cili jeton në Izrael prej 30 vitesh, nuk kanë kërkuar kthim në Shqipëri. Kemi qenë në kontaktet vazhdueshme në aspektin njerëzor për të pyetur njëri tjetrin si jemi edhe për të gjendur pranë. A janë të sigurt aktualisht? Po, nuk kemi raportime, sigurisht jemi të gjithë të lutur nga autoritetet vendore të respektojmë në formë strikte rregullat e sigurisë. Duke ju falenderuar, më duhet ju lë në këtë moment dhe lutem në mirëkuptimin tuaj. Ju falenderoj, zonja Kumbe. Faleminderit juve.